Tirana e vitit 1928. Kështu paraqitej qendra e ardhshme e kryeqytetit në gusht të vitit 1928 pikërisht në vigjilje të shpalljes së mbretërisë shqiptare. Fotoa është publikuar nga Arta Shkreli. Në foto shihet se kulla e Sahatit ishte ende në rikonstruksion dhe do përfundonte për të kremtet e 28 nëntorit të atij viti. Mbretëria u shpall pranë godinës së veçuar poshtë majtas, që quhej Senati, e cila fillimet i kishte patur si klub oficerësh, por që në atë kohë shërbente si seli e parlamentit. Vetëm 2 vjet më pas do të ndërtoheshin ndërtesat e ministrive dhe u formua sheshi Skënderbej. I'm not afraid of the dark.